Mirëmëngjes një herë. Gjithashtu. Së pari, për sa i përket të rinjve, të rinjt informacionin bazë e marrin sigurisht nga platformat të cilat janë online. Dhe platformat online presupozohet duke qenë se janë platforma përgjithsisht që kanë të bëjnë pikërisht me gazetarinë, pretendohet që të ketë një cilësi në informacionin që përcillet, por nuk ndodh kështu. Dhe në rastin më të shumtë nuk ndodh kështu, sepse platformat janë nga më të ndryshmet. Dhe informacioni është shumë i pafiltruar dhe mbi të gjitha është ajo që ne po luftojmë në këtë periudhë është infodemia. Pra informacioni që ka të bëjë që mund të jetë i rrem, që mund të jetë gjysmë i dhëm ose që mund të jetë në disa raste edhe dezinformim i pastër. Kështu që ajo çfarë ne mund të themi është që mund të kontrollojmë në një farë mase disa nga informacionet e përcjella, por të rinjt e marrin informacionin bruto dhe ajo çfarë ne duhet bëjmë është dhe pjesa e edukimit mediatik që mundet të kryejmë në këtë periudhë ose dhe një orientimi të rinjve mbi atë informacionin e sigurt dhe të sakt, pastaj themi. Ndërkohë, ju sigurisht keni bërë prezente, le të themi, se cila është situata, cili është ndikimi i gjuhës së urrëties jo vetëm nga media, por dhe institucione të ndryshme, veçanërisht tek adoleshentët. A është marrë ndonjë, mendoni që duhet marrë ndonjë masë, se cila duhet jetë ajo në mos për ta parandaluar të paktën për ta filtruar apo për ta përmirësuar në një farë mënyrë situatën? Përveç konstatimit të problemit. Përpos të konstatimit të problemit, ne kemi ardhur dhe me disa rekomandime në studim, sepse dhe qëllimi i studimit është jo vetëm të masi me të dhëna sasiore dhe cilësore se si është analiza e situatës aktuale, sepse dhe studimi është kryer në muajin maj edhe java pare qershorit, realisht, dhe mbi të gjitha ka pasur në fokus përdorimin e gjuhës së urrëties në kanale të ndryshme të marrjes së informacionit, por sigurisht nga grup mosha 14 deri 18 vjeç ka qenë fokusi kryesor, por nuk kemi përjashtuar pastaj edhe grup mosha të tjera në marrjen e këtyre të dhënave për të nxjerrë pastaj edhe analizën e duhur. Dhe ajo çfarë është shqetësuese nuk është se kjo problematikë, pra gjuha e urrëties vendeshet vetëm nga grup mosha 14 deri 18 vjeç, por edhe nga grup mosha të tjera dhe nuk ishte vetëm mikromedisi i rrjeteve sociale në të cilat filtrohet dhe paraqitet ky lloj, le të themi, diskusie apo kjo lloj gjuhe, pra që gjuha e urrëties. Janë edhe mikromediset të tjera të cilat e japin një qasje të tillë. Dhe ajo çfarë të rinjt pastaj kanë dhe ajo çfarë mund të bëhet dhe të filtrohet, ne sjellim rekomandime dhe rekomandimet kanë të bëjnë pastaj me gjuhën e urrëties, të cilat vinë konkretisht në informacione që mund të jepen në shkolla, në takime që mund të bëjmë me focus grupe, sepse ne gjatë metodologjisë që kemi përdorur ka qenë ndërto edhe takimet me focus grupe, dhe focus grupe të, sidomos të rinjve, dhe ajo që ne quajmë pas fëmijëria dhe fëmijëria e hershme, janë ato pastaj mënyrat e qasjes e duhura të edukimit. Dhe rekomandimet pastaj të tjera që kemi sjell ka qenë mbi të gjitha se si mundemi neve të punojmë akoma më tepër në terren, pra drejt për drejt dhe jo vetëm për shumë medalje mediatike, sepse qendra mad gjatë muajit maj dhe qershor ka sjell përmes hapësirave të ndryshme në media, ka sjell si qasje, duke shprehur se si ne mundemi dhe të luftojmë akoma më tepër gjuhën e urrëties, formohemi mbi të gjitha se çfarë do të thotë gjuhë urrëtie. Por ajo çfarë mund të bëhet akoma më tepër është që ne dietar dhe rekomandim në këtë raport studimor ka qenë që shëndeti mendor mbi të gjitha dhe një kapitull i dedikuar për gjuhën e urrëties të jetë pjesë e kurrikulës shkollore. Dhe jo vetëm kjo në gjimnaze, meqense ne në studim kemi pas në fokus kryesor gjimnaze, por jo vetëm. Atëherë duhet të mbi të gjitha një edukim, një trajnim i mësuesve se si mundemi ne të japim informacionin dhe të orientojmë për të rinjt, sepse shkolla është një ndër mikromediset ku të rinjt apo adoleshentët dhe fëmijët tanë kalojnë një pjesë të mirë të ditës. Por sigurisht pastaj një rekomandim tjetër ka qenë edhe takime me prindit dhe fuqizimi i bordeve të prindërve që janë për shkolla, të cilët mund të jenë, le të themi, ata urat lidhse që mundet të na ndihmojnë neve në qasjen e duhur pastaj për sa i përket dhe edukimit dhe informimit mbi të gjitha, jo vetëm të fëmijëve, por edhe në familje vet, sepse ndonjëherë dhe ashtu si ndodhi dhe studimi, një ndër mikromediset ku përdoret gjuha e urrëties është familja, por edhe sa i përket orientimit të informacionit dhe internetit të sigurt
përsëri duhet punuar me familjen, shkollat dhe mikromediset e tjera. Prandaj dhe ne në Trues kemi pasur aktor të ndryshëm, institucional, civile, gazetar dhe gjithashtu dhe mësues dhe drejtues shkollave, sepse ky nuk është një mision apo një detyrë e vetëm një individi. Ky është një mision që duhet ta kryejmë të gjithë së bashku dhe aktorët e ndryshëm duhet bëjmë pastaj faktorët që neve të sjellin pastaj një ndryshim dhe ndryshimi nuk vjen brenda ditës, ndryshimi do të vijë me kohën e vet.